i cili e marrte hutbën e tij me një trup hurme dhe kur i përgatitën minberi dhe hypin minber sahabët radhiyallahu ta'ala anhum dëgjuan një zë që rënkonte dhe qante pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zbriti nga hutbja e tij dhe nga minberi i tij dhe shkoi dhe e shtrëngoi trupun e hurmës wa qal لو لمعت نقه لحن الى يوم القيامه سيكون مستقيش كشتره طبشان دير دي جوكيم صلى الله عليه وسلم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit mëshiruesit. Allahun xhalla xhelaluhu, Zotin e vetëm të vërtetë falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Allahut e lutemi që të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe e veprave tona, cili ndo që Allahu udhëzon në rrugën e drejtë nuk ka kusht ta humb prej saj, dhe cili do që devijon udhën e drejtë nuk mund ta udhëzojë tek e drejta askush tjetër përveç Allahut xhalla xhelaluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtetë. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu vesselam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij, mëshira, bekimet, paqja, mirësitë e Zotit xhallahu xhelaluhu qofshin mbi të dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. I madhi Zot Allahu xhallahu xhelaluhu Në Kur'anin famëlar të drejtohet neve muslimanëve kur thotë: O ju që keni besuar, friksojuni Allahut ashtu siç e meriton ai të friksoheni, dhe se vdekja mos ju gjej vetëm se duke qenë musliman të mirë dhe të vërtetë. Gjithashtu i Madhi Zot Allahu xhalla xhelaluhu apelon mbar njerëzimin në Kur'an kur thotë: O ju njerëz, friksojuni Zotin i cili ju krijoi juve për një vetë të vetme dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij. Dhe prej këtyre të dy bashk, Allahu krijoi shumë burra dhe gra, friksojuni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajeni lidhjet farefisnore, dijeni se Allahu ne keni mbi ju mbikëqyrës. Gjithashtu i Madhi Zot, Allahu xhalla xhelaluhu, na drejtohet neve muslimanëve në Kur'an kur thotë: O ju që keni besuar, friksojuni Zotin tuaj, mos flisni vetëm se mirë dhe drejt, se nëse ju do flisni mirë dhe drejt, Allahu do t'ua falë gjunahet e do t'ju mëmësojë vazhdimisht. Punë të mira, kush i bindet Allahut dhe dërguarit e ti, Muhammedit sallallahu aleyhi sallam, pa dyshim që ka fituar lumëturin e vërtet, lumëturin e kësaj bote dhe lumëturin e botës tjetër. Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e mrekullueshme dhe më e sigurt, është fjala e Allahut në Kur'anin famëlar. Udhëzimi më i mirë për mbar njerëzimin, është udhëzimi që skicoi me jetën dhe me veprën e ti, Muhammedit sallallahu aleyhi sallam. Nuk ka dyshim se punët më të këqija janë sajesat në fej bidatet, çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje e çon njeriu në zjarrin e xhenemit. Allahu t'i lutem me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta, nga kjo xhami, nga ky vend, në këtë ditë xhumaje, o Allahu Zot i gjithësisë, ne kemi ardhur sot në këtë vend, duke përgjigjur thirrjes tate, ja ayyuhalladhina amanu,
إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. O Allah, o Zotin, ne kemi ardhë sot në këtë xhami dhe në këtë vend duke e përgjigjur thirrjes tënde, o ju që keni besuar, kur të bëhet thirrja ditën e xhuma, nxitoni në ato vende ku përmendet Allahu, se kjo është më mirë për ju dhe lini gjithçka se Zoti do t'ua kompensoj me atë që është më mirë. O Allah, o Zotin, ne në këtë ditë kemi lënë gjithçka për hir tëm dhe për të kënaqur ty, prandaj të lutemi o Zot, bëje për ne, për gjithë pa përjashtim, haram zjarrin e xhehenemit. O Allah, bëje haram xhehenemin për ne, për familjet tona, për prindrit ton. O Allah, o Zotë i gjithësisë, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. O Allah, o Zotë i gjithësisë, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë prej tyre dhe ata që kanë ndruar jetë. Vëllezër besimtarë, do të doja sot në këtë hutbë xhumaje të trajtoja diçka nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atë burrë cilin Zoti xhallahu xhelaluhu e përzgjodhi në mesin e njerëzimit. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhallahu xhelaluhu i ka parë të gjithë zemrat e njerëzve dhe përzgjodhi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si më të mirin në mesin e tyre. E zgjodhi Allahu xhallahu xhelaluhu Muhamedit sallallahu alaihi wasallam faktikisht në rendin e varkut pejgamberik të fundit, mirë po ai është Sejidu Beni Adem, ashtu si që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, unë jam më i miri dhe zotëriu i gjithë njerëzimit, po këtë ka thënë, nuk e them për t'u lavdruar, me gjithë se ishte i fundit në vargun pejgamberik, ai ishte khatëmun nëbijin, ishte dhe vula e profecisë në tokë, me gjithë se ishte i fundit në vargun pejgamberik, Allahu xhallahu xhelalu e bëri atë që ti e ditë në gjykimit, awwalu shafi'in wa mushaffa', njeriu i parë që do të jepet e drejta ditën e gjykimit të ndërmjetësoj për njerëzit e tjerë, njeriu i parë që do të përfitoj për mirësive të Allahut xhallahu xhelalu dhe i cili do të mundsoj njerëzimit të mbar ndërmjetësimin tek Zoti që të filloj gjyqi ditën e gjykimit, kjo do të jetë prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Fa hunaka yahmaduhu al-awwalun wal-akhirun wal-akhirun, në atë moment do të falenderohet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nga gjithë njerëzimi, nga Ademi alaihi salatu wasalam dhe deri tek njeriu i fundit mbi të cilin do të bëhet kiameti, atje realizohet plotësisht emri i tij Muhammed, që do të thotë i lavdëruari. Ai do të jetë i lavdëruar ditën e gjykimit, ashtu siç ka qenë i lavdëruar në jetën e kësaj bote. Allahu xhalla xhelalu e përzgjodhi këtë burrë për të qenë vula e pejgamberisë në tokë dhe e përzgjodhi për të qenë simboli dhe shembulli i njerëzve deri në ditën e gjykimit. I madhi Zot Allahu xhalla xhelaluhu në Kur'anin famullart na ka treguar se ka të lirësuar çdo gjë që ka të bëjë me këtë burrë, ka të lirësuar mendjen e tij, ka të lirësuar gjuhën e këtij, ka të lirësuar zemrën dhe gjoksin e tij dhe shpirtin e tij dhe ka të lirësuar çdo gjë që e bën ky burrë sallallahu alaihi wasallam. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, nuk flet nga vetja e tij, por çdo gjë e thot nga Zoti i gjithësisë. Allahu xhalla xhelaluhu e ngriti emrin e tij saqë nuk pranohet Islami askujt derisa të dëshmojë ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Nëse dikush do thot vetëm pjesën e parë të shahadetit la ilaha illa Allah dhe nuk do të pranoj pjesën e dytë shahadetit, thejme akoma ti nuk je bo musliman. Dhe i sa të deklaroj bashkë me njësimin e Allahut, të deklaroj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si të dashur në Zotit dhe të dërguarin e ti. Allahu xhalla xhelaluhu e ngriti emrin e ti aq shumë sa që e futin shahadet, e ngriti emrin e ti aq shumë sa që e futin e zanë, sa herë që muezini e thret e zanën apo i kametin, dhe të thot është hëduan la ilaha illallah wa është hëduan në Muhammeden Rasulullah, sa herë që muslimanët lutën dhe falen, sa herë që muslimanët bëjnë dua, sa herë që muslimanët jetojnë në të momente si që jemi duke jetune në të momente që në salavatën i pejgamberin sallallahu, nuk ka dit, nuk ka orë, nuk ka minut, nuk ka sekund që në bot mos qohet salavat dhe mos lutën njerëzit për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E kjo është ajo që ka thënë Zoti i Madh Allahu xhënë xhelalu Kur'an, wa rafa'na laka dhikrak, o Muhammed,
ta kemi ngritur lart emrin, nuk ka moment mbi sipërfaqen e tokës që mos thirret ezan, e në ezan është emri i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, nuk ka moment që në tokë mos ketë njëri që fal namaz, e në çdo namaz përmendet emri i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nuk ka moment që mbi sipërfaqen e tokës mos ketë njëri që i bën lutje dhe dua Allahu xhe xhelaluhu, e sa herë që muslimani lutet Allahut, do ta përmendë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kullu du'ain mahjub ma lam yusalla alayh, çdo lutje që i drejtohet Allahut është e refuzuar dhe Zoti se pranon nëse njeriu nuk çon salavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Këtë burr e deshti Zoti xhe xhelaluhu, prandaj dhe e përzgjodhi. Këtë burr e duan me lajket e Zotit xhe xhelaluhu, për këtë arsye vazhdimisht luten për shpirtin e tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë burr e duam ne muslimanë dhe muslimane kudo që jemi mbi sipërfaqen e tokës, sepse atë burr Allahu xhe xhelaluhu e boni sebeb që të ndryshoj rjedha e historisë njerëzimit. Inna Allahe të barë më tala, më kate ehlil ardë, gjenian, illa bakaja min ehlil kitab. Allahu Gjelle Gjelaluhu ishte i dhruar dhe i zemruar nga gjithë njerëzimi, përveç disa individve që kishin betur nga jithtarët e librit. E Allahu Gjelle Gjelaluhu e përzjodhi Muhammedin Sasrem, në mënyrë që mos derdhe zemërimin e tij dhe hidhërimin e tij mbi njerëzimin, po e dërgoi Muhammedin sallallahu alajhi wasallam rahmetun lil alamin wama arsalnaka illa rahmetan lil alamin, ne ty o Muhammed sallallahu alajhi wasallam të kemi dërguar mëshirë për të gjithë botrat, dhe ka thënë për veten e tij sallallahu alajhi wasallam inma ana rahmetul muhdat, un nuk jam gjë tjetër vetëm se mëshira e dhuruar nga Allahu xhalla xhelaluhu për mbar njerëzimin. Ne e duam Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se Allahu e përzgjodhi, se Allahu e do, se Allahu e bëri Muhamedit sallallahu alaihi wasallam sebeb që shpëtimi që ne të shpëtojmë dhe të shohim dritën e Zotit dhe kuptojmë se ç'është jeta dhe se çfarë na pret mas jetës kësaj bote. Jo vetëm kaq, ne e duam Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se ai ka qenë shumë i dashur dhe shumë i dhimbshur me muslimanët. Transmetohet në hadithin e saktë se një natë pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam lexoi fjalën e Ibrahimit alaihi salatu wasalam, Rabbi faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka antal ghafurur rahim, dhe lexoi fjalën e Isait alaihi salatu wasalam, in tu'adhibhum fa innahum 'ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, famad yadayhi ila as-sama', izjati durat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga qielli dhe filloi të çante sallallahu alaihi wasallam, derisa i vjen Xhibrili nga Allahu xhalla xhelaluhu, dhe Allahu e dinte shumë mirë pse po çante Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i thot ja Muhammed inna rabbaka yuqri'uka as-salam fama yubki, o Muhammed i tha sallallahu alaihi wasallam, zoti po të çon selam dhe po thot pse po çan, qala rabbi ummati ummati yawm al-qiyamah, fa o Allah zoti im çfarë do të bëhet me ummetin tim ditën e gjykimit, fa o Allah zoti im çfarë do të bëhet me ummetin tim ditën e gjykimit, qala Allah subhanahu wa taala ya jibril aqri muhammadan minni salam, o jibril çoj selamet e mia Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe thuaj inna se nurdhike fi ummetike wala nusiuke fihim, o thuaj Muhammedit, o Muhammed, do të knashim ty në imetin tënë dhe kur nuk do të hidrojmë në raportet e tua me imetin tënë sallallahu alaihi wasallam. E duam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e duam sepse ai na ka dashur fort, e duam se Allahu xhe xhelalu kur flet për të Kur'an thot laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, ju ka ardhur prej jush një pejgamber njësoj si ju prej jush, i cili vritet, i cili vuan momentin që ju keni dhimbje me besimtarët, është i dhimbshur me besimtarët, është i mëshirshëm sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye ne gjejmë shumë raste që pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam thot sikur mos t'i vështirësoja ummetit tim do të thojë kështu, sikur mos t'i vështirësoja ummetit tim do të thojë kështu, vetëm sa është e vështirë për ummetin tim po do t'i urdhëroj ata bënin këtë gjë apo atë gjë, mëshirë prej tij për ne sallallahu alaihi wasallam. E duam Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, se Allahu xhalla xhelaluhu e bëri atë të atill që t'i dhim, që t'i dhëm shpirti për çdo pasues të tij deri në ditën e gjykimit. E duam Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, se atë e ka marrë mallin për ne. Një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
نماسن الشوق بتي يثار وددت لو أني رأيت إخواني مخمر معه ما باشوق تمي قالوا أولسنا إخوانك يا رسول الله فانو بيغا بيزود أنو كي من إخلصن لتو قال بل أنتم أصحابي صلى الله عليه وسلم يويني الشوق تمي إنما إخواني الذين آمنوا بي ولم يروني فأغلزن دمي يعني أتا تسيلت قن بسوار بمبار ترسلتان أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سيد رواري الله صلى الله عليه وسلم قثن إن من أشد الناس إن من أشد الناس حبا إلي رجل من أمتي لودع يفدي بكل شيء لو رأعني قثن أبو هريرة صلى الله عليه وسلم ترسلتان أبو هريرة رضي الله تعالى عنه نيريو që do të ndoj më shumë për umetin tim do të jetë njëri i cili do të ishte i gatshëm që të jepte gjithçka vetëm çiftë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam lus Allahu me madh zotin e gjithësisë që dashurinë tonë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ta bëjë sinqert wallahi billahi që s'ka zot tjetër për veshti nuk ka gjë që mund ta afrojë njeriu tek Zoti xhallahu xhelaluhu nuk ka gjë që mund ta çojë njeriu në rrezikun e Zotit xhallahu xhelaluhu si dashuria e tij dhe malli i tij për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si mos ta dishat si mos ta dushat burr i cili e mbante hutben e tij me një trup hurme dhe ku i përgatitën minberin dhe hipin minber sahabët radhiyallahu ta'ala anhum quan një zë që rënkonte dhe qante pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zbriti nga hutbja e tij dhe nga minberi i tij dhe shkoi dhe e shtrëngoi trumun e hurmes u kan lola ma'at nikhu la hanna ila yawm al-qiyamah sikur mos ta kish shtrëngu do të qante deri në ditën e gjykimit sallallahu alaihi wasallam si mos ta dusha të burr sallallahu alaihi wasallam i cili në momentet më të fundit të jetës së tij sallallahu alaihi wasallam qënë selamet për me umetin e ti, sallallahu alaihi wasallam, si mos ta dushat burr që ka dashur çdo gjë në sipërfaqen e tokës, sallallahu alaihi wasallam. Lusallahu me madh Zotin e gjithësisë, që të na bëjë për aty në njerëzve për cilët ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin sinën transmeton Thaubani radhiyallahu ta'ala anhu, një ditë thon, shkova tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe mpa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se gjyra e fytyrës time nuk ishte normale. Tha o Thauban, që ka ndonë me ty që t'ka ndryshur gjyra aftyrës? Tha o pejgamberi Zotit, sa jemi gjallë njetë në kësaj bote, kur në merë mali për ty, lejmë gjithë shka dhe minë këti, po kur kujtoj ahiretin dhe menoj se ti jenë gjenet, nga do të nuk lartat gjenetin, e ne nuk ti jenë ato të futëm në gjenet apo jam, dhe merë mali dhe më si ti dhe për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në ato momente Allah u gjithë në gjenaru, i zbriti pejgamberi sa ose ma jetin kuranor që to o me ju të jërë rasule fa ulaj këmë alledhine në amë Allahu alejhim minë nëbijin o sëddiqin o shuhedaj o salihin o hasuna ulaj këmë rafika o kanë anë mërhu ma amën ahad në ato momente Allahu gjellë gjelalu i zbriti Muhammedin sallallahu alaihi sallam a jetin kuranor ku thot e kush i bindet profetit sallallahu alaihi sallam kush i bindet profetit në këtë botë ai njeriu do të jetë ditë në gjykimin me pejgamberët, ai njeriu do të jetë ditë në gjykimin me shuhadat, ai njeriu do të jetë ditë në gjykimin me njerëzit e sinqertë, ai njeriu do të jetë ditë në gjykimin me njerëzit më të mirë, dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si përgjithësim dhe mysh dhe përgjithë umetit al-mar'u ma aman ahab, njeriu ditë në gjykimin do të jetë me atë që ai e ka dashur më shumë, o Allah o Zoti i gjithësisë, bëje dashurinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam gjë më të shtrejt dhe më të shtejt, më të shtejt në zërma tona, o Allah, o Zotë i gjithësis, në bëj që të kemi malë për takimin me të, dhe në takon me të, o Zotë i malë ditën e gjykimit, në njën e flakurit ti, dhe në mundëso, o Allah, që të jemi ditën e gjykimit, në listën e shefaatit të ti, për mëmetin e ti, sallallahu aleyhi wasallam. Lezër besimtar dhe motra besimtare, dashuria për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, duhet jetë një dashuri e sinqertë. Dhe kjo dashuri është e sinqertë, atëherë kur konkretizohet, atëherë kur konkretizohet me punë dhe me vepra. Ka thënë poeti arab, "Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal habiba lil muhib muti'u." Nëse dashuria jote për të është e sinqertë, atëherë duhet ta pasosh se ai që do të dikë e ndjek në çdo gjë. Prandaj nëse pretendon se e don fort Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, shifi punët e tua dhe veprat e tua. Ka thënë Hasan al-Basri, rahimahullah, zema za'na unasun fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam,
محبة النبي محبة الله عز وجل، فابتلاهم الله بهذه الآية: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Shumë njerëz vënë Muhammed s.a.s. pretendojshin se duan Allahun fort, e Allahu xhelal xhelalu i vuri në provë me një ajet kuranor, thuaj: nëse me të vërtetë doni Allahun, atëherë ndiqni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që t'ju dojë juve Allahu e që Allahu xhelal xhelalu t'ju afari gjunahet. Nëse duan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, atij duhet i japim përparësi para fjalës së çdo kujt, të thënë së çdo kujt dhe qëndrimit të çdo kujt. Ka thënë Allahu xhelal xhelaluhu: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. أيها الشكين بسور مصيب ببرسي في على ساس كود ذا ثني ساس كود دا يساعش كثنا الله جل جلاله وذي دروار يتي محمد صلى الله عليه وسلم عيش أبدا محمد صلى الله عليه وسلم أبن محمد صلى الله عليه وسلم شيم بنيت كثنا الله جل جلاله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. يكين برشام محمد صلى الله عليه وسلم شيف ليو ويشت محمد صلى الله عليه وسلم برشد بسمتار ده بسمتار ده بسم الله جل جلاله ده بسم باطن تيدر ولا بسمتار ولا اندروار نسيين روغن محمد صلى الله عليه وسلم ده طوصة تدو ده بش رفرين ده بيتر برجيشكا قصن الله جل جلاله القرآن: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. يو باشا زودن تنب محمد نوك دو تيم بسمتار دي إسا تيت بين أربيتر دي جبوز پر جدو كنترا دي دي مصمارفيشي چه كام مستورة دي دي درزوان أساش دي توا مجدسي. اللهم صلي وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. كركوين الله جل جلاله وفادي نكتا مومنتا سيهل مومنتا متميا ذا متفليج مكورو بمطلوط الزوت جل جلاله. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي اصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد بأمنا الله جد مشيش مشروس ميرسي ذا بكيمة الزوت جل جلاله وشوفش من محمد صلى الله عليه وسلم سيدا ميتزيد بسنطارت ذا بسنطارت شمديك ذا باسر روبنا تي deri ditën e gjykimit. Në këtë pjesë të dytë të hutbes desha të kujtoj dy ngjarje interesante nga jeta e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe mënyra se si ata e kanë konceptuar dashurinë dhe pasimin e Muhamedit sallallahu alejhi wasallam. Transmetohet se një ditë pejgamberi i Zotit sallallahu alejhi wasallam ka qenë duke ecë me Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, fa qala: ya rasul allah innaka wallahi wallahi alladhi la ilaha illa hu إنك لا أحب إلي لا أحب إلي من أهلي ومالي والناس أجمعين إلا من نفسي. تا وبيغامير زودت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وبيغامير زودت باشا الله وشروكا زودتي تشمريتهم تدورو وبرشتي تيه ميداشو برتكون سجزشكا se pasurinja, se familja e se gjithë njerëzimi përveç vetes time. Kale la ba'du ya Umar, tha akoma Umar nuk e ka rrit imanin e plot. قال والله إنك لا أحب إلي من أهلي ومالي والناس أجمعين حتى من نفسي. فعمر بن الخطاب باشا الله ونبي يوم الزود تدو مشوم سفا ميديا إيمة سفا سميا إيمة سجد نرزيمة ما دي تدو مشوم سسا ذات ذات تيمة سا بيغامي ساسم تاني با عمر تاني اكا عريب ريمان نبرتيت تاني ين مسيمين نبرتيت. Dhe për të ndalur një ngjarje tjetër nga jeta e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ndërkohë që njerëzit po ktheheshin nga betejë e Uhudit, një grua prej sahabijatëve sprovohet me një sprovë shumë të rëndë. Vdes në luftën e Uhudit, babai i saj, burri i saj, vëllai i saj dhe biri i saj. Dhe njerëzit vinin tufa tufa në Medinë pasi kishte mbaruar betejën. Dhe njerëzit prisnin njerëzit e tyre. Ndërkohë që kësaj gruaje nuk po i ktheje askush, kthehet turma e parë njerëzve dhe i thonë: Allahu të dhatë durim. Tha: pse? Tha: se tatë ka ndru jetë. Tha: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pejgamberi sa se pse është
I tha pejgamberi sa se është gjallë, shnosh e mirë. Tha, pun të kokën. Pasta i erdi turma e dytë, edhe i than, Allah u dhëmë dërim. Tha, pse? Tha, se ka dru jetë, i të vla. Tha, pejgamberi sa se pëse është. I tha, pejgamberi është shnosh e mirë, gjallë. Pun të kokën, shejë mos besimi. Pasta i erdi turma e tretë e njerëzve, edhe i than, që i të shoqë ka dru jetë. Tha, pejgamberi sa se pëse është. I than pejgamberi sa se është mirë, shnosh e mirë dhe gjallë, tundi kokën shejë mos besimi dhe po priste. Erdi turma tjetër dhe i than që i të birë ka ndru jetë në luftë. Tha pejgamberi sa se pëse është. I than pejgamberi është mirë, shnosh e gjallë, tundi kokën shejë mos besimi dhe po priste. Dhe i sa erdi një turë mirë zështë që ishte edhe e fundit. Dhe pas tyre vinte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur e pa pejgamberin sa ose gjallë, tha, kullu musibetin dune ke gjelen, ja Rasul Allah. Tha pejgamberin Zotit, gjitho fatkesi, në krahasim dhe fatkesim, tënde është asgjë, përderi sa ti e gjallë, shnosh dhe mirë, të Allahu të jemi dhe të ka Allahu të themi, nusë Allahu më bashkoj një dit me babën tim, me vlajnë tim, me djallin tim, me bashkortin tim, në gjennetet e ti, dhe u këthyre e qetë se pejgamberi e Zotit sallallahu alaihi wasallam ishte gjallë, ishte shnosh e mirë. Me të vërtet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është në mesin tonë, fa Allahu xhelle xhelaluhu në mesin tonë ka nën veprën e ti, fjalët e ti dhe sunetin e ti. Nëse e duam me të vërtet, atëherë këta kthejmë traditën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta kthejmë, ta ngjallim dhe të largojmë nga mesi ynë, nga adhurimet tona, nga tradita tona, çdo lloj sajese dhe bidati, ta duash pejgamberin sa osen dhe të bësh bidate, nuk është kjo dashurie sinqerë. Kur ta duash pejgamberin sa osen, duhet të pyesësh, si e falte namazin, ta falësh siç ka falë. Si e bën të Ramazanin, ta bësh siç ka bërë. Si e bën të Haxhin, ta bësh siç ka bërë. Si e përmend të Zotin, ta përmendësh siç ka bërë e kështu me radhë. Ose përndryshe, mbetemi në atë grupin e njerëzve që pretendojnë dhe pretendojnë dhe betet mes pretendimit dhe veprës një lumin e madhe apo një lum i madhe. Vlezër besimtar, ajo që unë do të dëshiroj duke mbyllë këtë hutbe është që sa më shumë të dërgoni salavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dërgoni sa më shumë salavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se Allahu xhalla xhelaluhu ka thënë Kur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ja juhe lëdhina amenu, sallu alejhi, vësëllimu të slima, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi vësëllim, men salla alejhi salaten, sallallahu lehu biha ashran, kush një herë qënë salavat një pejgamberi sallallahu alejhi vësëllim, Allahu 10 herë do të derdhi bekimet e ti mbi atë njëri, dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi vësëllim, el bëkhilu, men të kirtu i lehu, velem ju salli alejhi, është kopratës a i njëri që kur përmenet e emrim të ka i, a i nuk qonë salavat mi pejgamerin sallallahu alaihi wasallam dhe me qu salavat mi pejgamerin sallallahu alaihi wasallam është që me thonë Allahumma salli ala Muhammedin ose sallallahu alaihi wasallam, e më minimale të paktën është që me thonë alaihi salatu wasallam. O Allahu Zotë i gjithësis, Zotë i mëshirës dhe i faljes, ne të lutëm e ty o Zotë në të ditë gjumaje se e duam pejgamerin sallallahu alaihi wasallam. O Allah, bëje dashurin tonë për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, sebeb që ti të na falësh neve gjunahet. O Allah, o Zot i gjithësisë, me dashurin tënde për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem dhe me dashurin tonë për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, na bashko ditën e gjykimit me të në hijen e arshit tënd, ya rabbel alamin. O Allah, o Zot i gjithësisë, me dashurin tënde për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem dhe me dashurin tonë për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, na mundëson ditë në gjykimit që të jemi në listët e shefaatit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. O Allah, o Zotë i gjithësisë, me dashurinë tënde për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe me dashurinë tonë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, na mundëson ditë në gjykimit që të pim nga uji i Kautherit, nga rezervuari i Kautherit, nga dora e bekuar e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. O Allah, o Zotë i gjithësisë, ne e pranojmë se nuk jemi aty ku duhet me punët tona, me veprat tona dhe me sjelljet tona. Po, Zotë i Madh, ne dëshmojmë se e duam Allahun, e duam pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, e duam Ebu Bekrin, e duam Omerin, e duam Uthmanin, e duam Aliun, i duam sahabët, i duam tabiinët. O Allah, o Zotë i gjithësisë,
bëje këtë dashuri që ne kemi për këta njerëz sebeb që ne të fitojmë xhenetin tënd ja rabbel alamin që ne të fitojmë kënaqësin tënde ja rabbel alamin që ne të shpëtojmë dhe ta kemi haram zjarrin e xhenemit ja rabbel alamin اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل اللهم الشرك والمشركين اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين او الله زوت الجسيس فالي بسنتارة بسنتارة او الله زوت الجسيس فالي أتا شان جاب بريتورة أتا شان درواريين او الله زوت الجسيس Lartësoje islamin dhe muslimanët, o Allah, o Zotë i Gjithësisë, shkatërroje dhe poshtërroje ata cilët luftojnë islamin dhe muslimanët, o Allah, o Zotë i Gjithësisë, emri li hadhihi l-ummati emra rushdin, yu'azzu fihi ahlu ta'atik, wa yudhallu fihi ahlu ma'siyatik, wa yu'maru fihi bil ma'ruf, wa yunha fihi 'anil munkar, o Allah, o Zotë i madh, bëj që në ummetin e Muhamedit sa sërë të bizotërojë mira, të urdhërohet për të mirë dhe të ndalohet nga e keqja, nderohet dhe të respektohet ata që nderojnë dhe vlerësojnë dhe fejnë dhe besimin, e të marrin dëshkimin e dënuar edhe atë që meritojnë ata cilët duan të zhvlerësojnë fejnë dhe besimin. Allahumma ajib du'ana fa inna qawlaka haqq fa qulta fil kitab ud'uni yastajib lakum fa hadha ad-du'a'u minna wa minka al-ijaba aqimis salat inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa dhikru qala dhikrullahi akbar wallahu Radio, radio, Enzima, Enzima, Lucet Sondi, Sanchez Sondi, Radio, Radio, Bendi, Bendi, www.radio.com, Bendi, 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 B